përshëndetje nga Golemi. Asilico, tranda
zëmëro, ina nana, zëmëro, mu bëfsh djalë me emëro, mu bëfsh djalë me emëro, ina nana, ilehana, ina nana, ilehana, murit me va, be me mama, murit me va, be me mama, ina nana, obiro, ina nana, djalino, të vogline në nëso, ina nana, zëmëro. Emocionuse, çfarë ndjesi e bukur të dëgjosh këtu me smaleve zërin e mrekullueshëm të Valbona Norës, me këngë djepi, me këto ninulla që të gjithë jemi rritur, dhe me fyell motive baritore nga Edi Alikaj. E sa pesh ka emri kurve lesh. Të vazhdojmë këtë atmosferë të bukur të mrekullueshme me grupin polifonik Bilal Golemi, vazhdimësi e grupi tradicional, të grave dhe burrave levende që na lan pasuri këtë trashëgimi. Bënu si që jeshe një herë, shtëllunga majë reve tjerë. Bilal jeshe, Bilal mbete, bir i Golëmit me derte. Dhe pastaj do të ndjekim direkt grupin polifonik të Gusmarit, i cili vjen për të kënduar dhe kujtuar ata bilbila që nuk janë më. Ata që shtektuan, bën histori dhe na i trashëguan. Drejtuesi grupit polifonik Arjan Qori. Por duhet të përmend dhe Shamet Bedaj, drejtuesin e grupit polifonik të Bilal Golemi. Skena për ju, shijojeni dhe ju. Nga shinje prëmtja në vale konak, burrori e fjale supet barapar me male. Nga shinje prëmtja në vale
zjarin me jele ke shkon janari në kalbak shuan beharin. More nënat dhe vashat vitore kulluar nëna pabore. Nga hyjet e more mamat dhe vajzat vitore kulluar nëna pabore. Sorqe dhe bura e djem të bredha që ndezin rupe të gollë mali që sutre të. Qeshe një kera pa dhe krapa dhe të bjera. Larke në kurbete Bilal Manquria, dritën e more me vete bir nga Shqipëria. Larke në kurbete Bilal Manquria, dritën e more me vete bir nga Shqipëria. Franca me djete tua bëri histori,
sjellë o dhe gjëmimin krenari së ju fale. Për një këngë la benga ta bani që shumë më ka munguar dhe mu përvëllua gjani. Ja një për një këngë la benga ta bani që shumë më ka munguar dhe mu përvëllua gjani. Se mu përvëllua zomra dhe më digjet nga zevdani për një këngë labe të shtruar dua i sot të mamani. Se mu përvëllua zomra dhe më digjet nga zevdani për një këngë labe të shtruar dua i sot të mamani. Dua të këndoj një këngë me atë ta zjerë malë, këmbë kryqunur në tëndë të kujtoj kohën e parë. Dua të këndoj një këngë me atë ta zjerë malë, këmbë kur këndove i kënga lambe dhe pije i vën qerakia, ku kishë lezet muhabeti dhe me 7 vite dollija. Kur këndove i kënga lambe dhe pije i vën qerakia, ku kishë lezet muhabeti dhe me 7 vite dollija. Të keqen moj kënga lambe, vetëm ti ma heq mërzinë, me ty i lëmënja në halet, shpirti tek ti gjenë qesinë. Të keqen moj kënga lambe, vetëm ti ma heq mërzinë, me ty i lëmënja në halet, shpirti tek ti gjenë qesinë. Moj kënga labe zhvële për te. Vetëm tebe nëna më urën në tebe. Kur zëni në
Tani, le të vazhdojmë. Le të vazhdojmë të atmosferë me grupin Lab Kolonja. Ky grup është pjesëmarrës në festivale rajonale e kombëtare, me drejtues të grupit zotin Pajtim Graçi, me këngën Atë dhe me male të lartë më dërgo një grusht me bal. Nënë moj e mira nënë dhe bejk e bardhë e Konispoli. Kemi dhe një tjetër kur velesh zemra ime e ke djalërin trime. Pastaj, fill pas grupit të Kolonjës, kemi grupin polifonik të Nivicës dhe Regjinit. Vjen për të rikujtuar xhevairët e trashëgimisë kurveleshase me këngët e njohura për vargjet, variacionet dhe emocionet nga mjeshtri i madh Avdul Liza Këndërvica. Drejtuesi i grupit polifonik Skënder Kadëna. Atë dhe me male të lartë, ti që më linde që djallë, ama ndërgo më një grusht me baltë, ta puthetë të krej malë. Atë dhe me male të lartë, ti që më linde që djallë, ndërgo më një grusht me baltë, ta puthetë të krej malë. Poshte e larte i së murë, ama të mos desnë dhe të huaj, se nuk do të tretem huaj. Të mos e ke, të mos huaj, poshte e larte i së murë, të mos desnë dhe të huaj, se nuk do të tretem huaj. Oj, faleminderit. Bejka me nisha në gushë që ma do gjezë mërësi prushë. Bejka me nisha në gushë që ma do gjezë mërësi prushë. Të mi preve më the dovi më gënjeve, që më
rrugën pretë, mos apë fjallës të kanë lezetë. Për vete, për mys malin, plumin në trete. E doli more
shokë doli, beke paragonis doli, more shokë doli, beke paragonis doli. Moj beka konis polite, njësha vete gjithi. Moj beka konis polite, njësha vete gjithi. O në beson moj Krishti në hiqe, të shotrit anezime, në beson në Krishti hiqe, të shotrit anezime, në beson moj Krishti në beson të japte nga polon, në beson Krishti në beson të japte nga polon. O dy në polona të verdha, soliter kushës të verdha, dy në polona të verdha, floriter kushës të verdha. O kure lëshime dete, e zeza kure leshon. O Thank you.
Përcjellim Eduard Rokitje, grupin polifonik Nivic Regjin, me drejtues grupi Skënder Kadëna. Dhe vazhdojmë me grupin folklorik të këngëve dhe valleve Gura e Picarit. U krijua më 10 mars 1991. Kjo shoqëri kulturore promovon këngët, vallet, instrumentet dhe variacionet e autoktone picariote. Është pjesëmarrëse në festivalet rajonale, kombëtare dhe ndërkombëtare. Drejtues artistik është Shkëlqim Guçe, ekspert i trashëgimisë kulturore. Kur vëlesh more, këngë djepeve, këngë. Çan ata që shkojnë në zallit, trimat e Çelo Picarit, valle burrërishte. Dorë që më prishe gjume more kurvele E kurvele shmore Dorë që më prishe gjume kurvele qapo Këngë djepeve Këngë djepeve Atjelere riturune kurvele shmo Atjelere riturune kurvele shmo Po udhëtron dhe lina shume kurvele shmo Udhëtron dhe lina shume kurvele Po kërqët si po rami kune kurvele shmo Edhe Gërqët si po rami kune kurvele shmo Sjalata që shkoj në salito Sjalata që shkoj në salito Sjalata që shkoj në salito Trimat e Çelo Picarit Drimate Çelo Picarit Drimate Çelo Picarit Masuditor Harakarigo Masuditor Harakarigo Masuditor Harakarigo Tamarilo, nene pamo, tamarilo, nene palito, tamarilo, nene palito, emayato, yata kaino, emayato.
me grupin polifonikit të qytetit e Pelenës, i cili u krijua në vitin 2000, me bekimin e burrit të mençur Maliq Lila. Ky grup erdhi si një gurgullim burimi në lumin e polifonisë. Pjesëmarrës dinjitoz në aktivitete folklorike, rajonale dhe kombëtare e ndërkombëtare, në drejtimin e zotit Marko Kordha. Në malet të Salarie, Selam Musai Kurvije. Ike larg në kurbete, dritën e more me vete. Ka dhe një këngë që ma thanë të veshë që unë se mbaj mend, po do t'i pyes. Maj malet me sherqe bore. Maj malet me sherqe bore. Kalaja shpa, los të saret, del muzaka, a dhe mamica, hapen një mbi, një dritaret, vjen bir shakoni vica. Kalaja shpa, los të saret, del muzaka, dhe mamica, hapen një mbi, një dritare, vjen bir shakoni vica. Maj malet me sherqe bore, në skena boj, në festimin e vlere trashgi, nisë botërore, UNESCO dhe bekimi. Maj malet me sherqe bore, në skena boj, në festimin vlere trashgi, nisë botërore, UNESCO dhe bekimi. Bie nga sofra bujare e selamit e tafilit, o mjaltin e la qesë zanzare, nga te Pelen e veziri. Bie nga sofra bujare e selamit e tafilit, mjaltin e la qesë zanzare, nga te Pelen e veziri. Bie nga sofre bajronit, i son rahur, në dërstila, e nga valjeja, lush milorit, nga Ortheu, Maliq Lila. Bie nga sofre bajronit, i son rahur, në dërstila, nga e folklorit të bekuar nga Perëndia, o nga gjiriba batomorit, marqinuratat e tia. Uroj majet e folklorit bekuar nga Perëndia, I thinje malet të izbardhe, e pila laboria, e mpikse urtësi në labe, e shtangu trimoria. I thinje malet të izbardhe, e pila laboria, pikse urtësi në labe, shtangu trimoria.
Në mila në bolëm më qoria, u fute në thelbë të jetës e misteret të zbulove, atje në botën e shkencës e mbete për mendore. U fute në thelbë të jetës misteret të zbulove, atje në botën e shkencës mbete për mendore. Në Milano në fati botës e somba Shqipëria, e varati se të truri kokës e larë kuron lavdia. Në bitët në fati botës e somba Shqipëria, varati se të truri kokës larë kuron lavdia. Në Milano golëm i lëndin në plajo e shikimin pafre e për bilal golëm i në djallo e sopet për mire. Golëm i lëndin në plajo shikimin pafre për bilal golëm i në djallo sopet për mire. Në Milano piramito enderi kombëtaro bitë ballo historiso e trima shkencëtaro. Në kolele shë piramito enderi kombëtaro bitë ballo historiso trima shkencëtaro. Milano malet dhe perëndit të ulen bashkë me njerëzit dhe të dëgjojnë se në sken ka hipur maratonomaku, mjeshtri, artisti merituar Golik Jaupi. Edhe unë jam shumë i emocionuar dhe kam një pyetje shumë të shkurtër, zoti Golik, për të gjithë brezat e rinj, këta fëmijë që janë me prindrit e tyre dhe një falënderim i madh për prindërve që i sjellin fëmijët që të dëgjojnë këto këngë që janë trashëgimi dhe pasuria jonë kombëtare. Sinqerisht një natë parë përshëndes të gjithëve, se Purvelesh, dietarët e mëdhenj kanë thënë që pa Purvelesh s'ka Labri, pa Labri s'ka Shqipëri. Ju përshëndes gjithë e falenderit për këtë minet bukur i bëni. Më bëhet qefi shumë që Brezi i Ri e do këngën labe edhe pse jemi të shpërndar si zojt e Grishës, po me i thë ju prindët nderuar, vëllezër motra, edukoni me këngën labe se gjuhë nënës këngën nënës. Ju falenderit të gjithëve për këtë prani. Falenderit për ftesën që më bën avat ai. Shpëtim falenderit dhe gjithë bashkia e Gjirokastës, edhe kryetari qarkut, gjithë falenderit për ftesën. Suksese. Skena për ju, shijojeni.
Shumë mbi mali, pa pori shtesë mbi mali, për një për mishtërave, uroj në këngëna mali. Këtu që për para hënës, guri babës dhe i nënës, dhe lotën dhe jam e këngës, këtu te ka i gjamënja. Këtu çdo ditë është një datë, këtu çdo gjurmë është një shpatë, këtu shkëmbënjat me bërë, ka përmishur pera bërë. Dhe betimi, trimëria dhe guximi, këtu i pari shvirimi, ku pi fosha gjumë shtimi. Shuhen maja, për mita janë bite saja, këtu hërli e në laja, hyrë në bej ka dalin e laja. Saja, për mita janë bite saja, këtu hërli e në laja, hyrë në bej ka dalin e laja. Kapetan, mi kapetanan,
se kishtë që qizi vetë, hito të, kanë sajnë qëtë, se kishtë që qizi vetë, edhe hito të, kanë sajnë qëtë, ashtu si thot la bëreja, të ka, të kjene të, ashtu si thot la bëreja, të ka, kush konte gjëmonë si era, jekë sa të era, kush konte gjëmonë si edhe jekë sa të era, po ti ditë në bëre sheko, dite të roshlejë, deko, po ti ditë në bëre, ha, dite bëre të roshlejë, deko. Një falenderim e veçantë për golikun tonë. Vardokik e fort. I uroj jetë gjatë dhe emocion. Dal kur zëri, se është bilbili Edhe unë orës më informuan se kjo vajza ka bërë këta aktivitet të bukur me njerët e me mëndjen e saj, po dhe me parat e saj. Dhe gje bukur shumë, këta janë heroj që sot kontribojnë për Këngëllave, sepse është pak që në hije, falenderit. Vazhdojmë me një grup të mrekullueshëm, që unë shpesh e dëgjoj në YouTube. Fol grupi Bilbili i Vlorës. I vjen dollia në dorë, që kur u kryua, si krua më krua, spushoj ky Bilbil në mars e në prill. Drejtori grupit Sejmen Gjokoli, mjeshtër i madh. Skena për ju dhe letë buqas kyshesh. La bëri me supezën, o la bëri. La bëri me supezën, o la një me hëno la bëri. Një me tijel, një me hëno la bëri. La bëri me supezën, kur lindëm të thamë në la bëri. Që kur lindëm të thamë në la bëri. La bëri me supezën, ambushet jepin me këngo la bëri. Ambushet jepin me këngo la bëri. La bëri me supezën, kalat qëngrë në kuvën dhe la bëri. Për kalat qëngrë në kuvën dhe la bëri.
të miqim në hotën të ndela përi ku prepi që në hotën a përi me supesën Do këndoj po më zunë Dole në porte të prita Ti nuk erdhe unë ika Faleminderit dhe përshëndesim dhe vazhdojmë me duar trokitje për grupin e mrekullueshëm Bilbili nga Vlora me drejtues artistik Sejmen Gjokoli. Tani jemi drejt fundit sigurisht. Besoj se kaluam bukur dhe tani duhet të ftoj organizatoren, iniciatoren, ideatoren Raimonda Bedo për të ndarë ca certifikata simbolike, po që na motivojnë që të vazhdojmë të festival dhe të mblidhemi përsëri me njëri tjetrin. Ftojmë edhe përfaqësuesit e grupeve folklorike të afrohen në skenë, gjithashtu përpunuesit e prodhimeve blektorale dhe anvisat për të marrë certifikatat e festivalit. Atëherë ftoj në skenë kryetarin e qarkut Gjorokastër, zoti Dino, që të ndajë certifikatën e parë. Faleminderit shumë dhe kërkoj ndjes, sepse vitin tjetër do ta bëjmë akoma të bukur, sepse kur kam bërë kërkesë për një sponsorizim nga qarku, ne i kishim mbyllur ato shpenzimet, procedurat edhe nuk. Po vitin tjetër u jap mllaf si kryetari i Këshillit të Qarkut dhe si Këshilli i Qarkut do u ndihmojmë sado më shumë që ky aktivitet bëhet më i bukur. Jepet grupit polifonik Bilal Golemi. Përfaqësuesi i grupit polifonik Bilal Golemi Për interpretimin dhe promovimin e muzikës folklorike, vlekë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore. Zoti Shamet Bedaj. Më lejoni që në emër të grupit t'i përshëndes të gjithë këta organizatorët e këtij festivali dhe me këtë rast të përshëndes të gjithë juve pjesëmarrësit në këtë event kaq të rëndësishëm që organizohet për herë parë në fshatin tonë.
uroj që në tardhen të keni festivale dhe me përbasa akoma më të mëdha. Përfaqësohet Kurveleshin me të gjithë përfaqësohet Kurveleshi me të gjithë përmasat që ka, sepse sot si event i parë që është organizuar nuk është pjesëmarrje e plotë. Megjithatë ju falenderoj edhe një herë të gjithëve dhe festa gëzime paqe. Ftoj në skenë kryetarin e Bashkisë Tepelen, zotin Gramoz. Përshëndetje të gjithëve. Jepet grupi polifonik Nivis Regjin për interpretimin dhe promovimin e muzikës folklorike, vlerë e rëndësishme të trashëgimisë kulturore. Urime. Ju falemderit në emër të grupit Nivis Regjin, në radhë parë për këtë event që bëhet në Kurvelesh në Sipër. Falenderoj organizatorët dhe nuk ja di emrin e zonjës këtu, Raimonda, falenderoj të gjithë pjesëmarrësit këtu dhe akoma më shumë aktivitete të zhvillohen. Ju falemderit gjithëve. Faleminderit për pjesëmarrjen. Suksese. Atëherë e ftoj nipin e Golëmit, zotin Tërmet Peçi, më pëlqen kështu ta prezantoj. Mirëmbrëma të gjithëve. Kënaqësi dhe privilegj i madh për mua të jem këtu së bashku në këtë aktivitet të mrekullueshëm të organizuar me ato mundësi të pakta që Raimonda mundi dhe besoj dhe shpresoj duke marrë shkak edhe nga fjalët e kryetarit të qarkut, po mendoj duhet bëjtë një thirrje edhe për pushtetin mendor që këto aktivitete nuk janë aktivitete në kontekst që i organizon Raimonda Tërmeti apo dikush tjetër, po janë aktivitete që promovojnë vlerat, historinë, traditën, kulturën, zakonin e aq më mirë akoma këtu, jo vetëm të Labërisë, por të gjithë Kurveleshit. Këto aktivitete kanë një rëndësi dhe një specifik të veçantë se polifonia Labe, përveç se përcjell ato që thash pak më lart, historinë, traditën, kulturën tonë, është një gjë e mirë se ne këtë polifoni ta trashëgojmë unë dikush ta aty, normal që Golëmcia i tha që Goliku e la pasarsin, por ne është mirë që ne këtë ta përcjellim edhe në brezat e rinj dhe promovojmë dhe në gjithë të zonë të mrekullueshme edhe kulturën, edhe pse jo turizmin në zonën tonë. Besoj dhe shpresoj edhe një herë që vitin që vjen dhe në vazhdim të kemi aktivitete edhe më të mira. Tani ka dhe një gjë që do ta kisha me këtë Gjirokastritin këtu. Do ta kisha me këtë Asin Zenersin. Dhe kur vjen drejt e për drejt me ne, thot që unë jam Golëmas. Unë do të tregoja një episod shumë të shkurtër. Unë nder dhe krenari që jam lindur rritur në Tepelen, ku atje jam edukuar edhe brumosur, por rrënjët e gjakut të mijat janë këtu, në Kurvelesh. Janë në Picar, janë në Golëm, janë në gjithë Kurveleshin tonë të mrekullueshëm. Edhe kur i them djalit të madh, unë fëmijët i kam burra tani se ndonjëri, ata që më njohin, po e kam këtë komunikim me ata që nuk më njohin. Fëmijët i kam të rritur, por kam dhe një të vogël, 11 vjeçar. I them djalit të madh nga jeti nga Tepelena thot. I them edhe vajzës nga jeti nga Tepelena. I them atij të voglit thot, "Wo ba thot, jam nga Kurveleshi thot. Ne jemi Kurveleshas." Certifikat i jepet grupit të këngëve dhe valleve Gura e Picarit. Po Picari një gjetët ma. Unë kam kënaqësinë që këtë certifikat, kam privilegjin e madh, por dhe kënaqësinë t'ja dorëzoj vllait tim, unë do them shokut, jo zotit, Idrisi Sara. Ju këndon zemra. Falenderojmë grupin organizativ për këtë eveniment të shkëlqyer dhe kështu organizoft aktivitetet tjera mes maleve. Bile, unë doa të bëja dhe një përshëndetje para se të mbyll se vetë më zorët këtu, kam për të vllajin ton, moderatorin, por kam edhe për organizatorin, tani kjo është me konflikt interesi, për Shptim Guçen. Dhe një falenderim të përzemërt për të gjithë artistët e mrekullueshëm të kësaj treve që na përcjellin ato emocione të mrekullueshme.
Respekte. Atëherë ftoj në skenë për të dhënë certifikatën e radhës kryeplakun. Po kryeplakun ai shumë miri kryeplakun. Drejtuesin e fshatit Golëm, Alket Stroka. Është status. Mirëmbrëma të gjithëve. Radhë parë ju falenderoj për pjesëmarrjen, falenderoj Mondën për iniciatoren e këtij eventi, gjithë të artistat mrekullueshëm që sonte kanë shkëlqyer, edhe juve si publik. Faleminderit. Prefektin nuk e kemi sot, po kemi sekretarin e përgjithshëm prefekturës, zotit Arjan Korkuti. Cili ti ka takuar grupi Kolonjës? S'ka problem. Mirëmbrëma. Ju falenderit të gjithëve. Në fakt ky shesh më kujton Golëmin e hershëm. Unë që jam rritur këtu në Golëm, po më kujton Golëmin që zihente nga njerëzit, zihente nga zërat, zihente nga fëmijët, edhe jam vërtet i emocionuar për këtë aktivitet. Që të bëj falënderime tani, jemi dhe 3 Golëmas faktikisht këtu tani, dhe të filloj të bëjmë tani elogje për njëri tjetrin, por dua të falenderoj në mënyrë të veçantë deputetin e Qarkut, zotin Tërmet Peçi, kryetarin e bashkisë, Gramos Sako, dhe kryetarin e Këshillit të Qarkut, zotin Dino Selimi, që ju përgjigjën ftesës së këtij aktiviteti. Ju falenderit. Një falënderim për të gjithë ju që jeni këtu dhe më shumë. Certifikata i jepet grupit Lab Kolonja për interpretimin dhe promovimin e muzikës folklorike, vlerë e rëndësishme trashëgimisë kulturore. Ju falenderoj gjithëve. Respekte teje. Kumban hatë Perëndia këtu në viset e mia, ku e gjën të mirën sheshit në Golëm të Kurveleshit. U paqa të gëzuar, u dua shumë. Respekte. Faleminderit. Ftoj në skenë zotin Sejmen Gjokoli, i bashkëpunëtori vjetër imi, i cili sapo ja thash i den, ma tha bravo Monda, vazhdo se do të ndihmoj. Faleminderit Monda, më besoni që për emocionet edhe për nostalgjin njëkohësisht, jo vetëm se këtu më duket sikur janë zhulatin tim, që na bashkon ky mali Majepusit, por ai para se të na bashkoj si fshatra, na bashkon si tradita, na bashkon si këngë, dhe unë me disa nga miqtë e mi, sepse kam patur fatin që ta mbaroj shkollën me shumë nga djemtë e Golëmit, me Strokaj sidomos, me Vejon e Bertin e të tjerë, edhe kujtuam ata burrat e këngës që nga Besho Qoçka që më kujtohet mua, e Zenel Meta me shok, që idhnin një vallet jashtëzakonshme të burrave të Labris, dhe që kur vinin në Gjirokastër në festivalet tundej Kalaja. Ndaj unë jam sot këtu, kam ardhur me shumë dëshirë, kur më pyeti Monda, që është një njeri me shumë vlera, që i bën der jo vetëm Golëmit, por edhe të gjithë Labris, sepse Monda është një aktiviste e shquar, është një njeri që përpiqet shumë për të bërë më të mirën, dhe unë besoj se më të mirën deri sot e ka bërë këtu në Golëm, me këtë festival që ka instaluar, që më besoni, kam pat rastin të shikoj shumë festivale në vendet e Evropës, e të botës, edhe në Labri, po se po në Kurvelesh, po u them që jo, është herë e parë që Kurvelesh i ndrin nga një festival. Çdo fillim e ka një vështirësi, por unë them që këtu sot është ndezur një zjarr që do të mbaj gjatë, sepse janë shpirtrat, janë zëmrat e këtyre njerëzve, këtyre barzëve, këtyre interpretëve të këngës tonë labe, që disa hiqen
e janë shumë në merak për këngën, harrojnë që këtu çdo pëllëmbë është këngë, çdo derë është histori, çdo fshat ka traditën e vet dhe që kënga Labe as është shuar dhe as ka për të shuar, përderisa të jemi ne djemt, burrat e Labris dhe që ne do të rrojmë sepse jemi në male e malet të mbajnë si do që të vi puna. Kështu që do të uroja shumë montën, organizatorët, Golemin, Alket Strokën për mbështetjen, të gjithë ata që kanë vënë qoftë edhe ngurë të vogël në këtë institucion, për mua shumë e vlera të trashëgimisë tonë shpirtërore. Jam shumë i sigurt që në edicionet e tjera do të kërkojnë me qiri për të ardhur këtu në Golem. Por unë do të thoshja që këta grupe që ishin këtu sot duhet të mbeten si pishtarët e një folklori tradicional burimor që vjen nga zemrat e të gjithë atyre që e interpretuan. Faleminderit shumë dhe gëzuar festivalin. Një pyetje zoti Sejmen, më thënë, ki kujdes se dua këngën Labe, atë puro si thonë, nuk dua atë të bastarduarën. Ja rritëm? Është e vërtet. Ka qenë një nga merakjet sepse kur Veleshin tërsi e ka ruajtur në originalitet këngën tonë tradicionale, këngën Labe. Ndryshe nga shumë trevat tjera apo fshatrat tjera që kanë bërë atë aullimin që është edhe ai i natyrshëm, por nuk i arrin asnjëherë vlerat e këngës tradicionale. Dhe sot ne këtu kemi dëgjuar këngë Labe Bio. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë ftoj në skenë një bi nga Golemi, e cila jep kontributin e saj për Shqipërinë në Greqi, një mësuese të gjuhës shqipe, zonja Selvim Musafaraj. Përshëndetje të nderuar pjesëmarrës, ndihem krenare që ndodhem këtu sot si përfaqësuese dhe si bije këtij vendi. E jam shumë emocionuar dhe si pasardhëse e Çobo Golëmit. Ka tërmet e utun vendi se lufton Çobo Golëmi. I jepet grupit polifonik i qytetit Tepelen për interpretimin dhe promovimin e muzikës folklorike, vlerë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore. Ftojmë përfaqësuesin e grupit në skenë. I paruar Bilal Golemi. Përshëndes gjithë organizatorët, përshëndes publikun dhe në këto malet e bukura që janë si Gjerdan, nda i tonë maje pusit maj shigjet, atri ku shkakoj rufet, ku puthen malet me ret, ku shkiponja ka folet. Respekte për gjithë dhe kështu e pashë i kimon fesat e gzime. Dhe tani ftoj mjeshtrin tonë, hajde, urdhroni zoti Shkëlqim Guçen. Po mos ishte ky, unë nuk do të realizoj dot të festival. Falenderoj nga zemra shumë. Grupet që morën pjesë këtu është shumë e vërtet që ishin grupe folklorike, të cilat vinë nga këngët e shtratit, këngët e djepit, këngët e gurit, këngët e drurit, këngët qiellore kurveleshase, pra e piqëndra e Labëris, kurveleshi ky fisi kuversejve. Atere, kam derin që të ftoj në skenë grupin e Bënçës, grupin e General Golik Jaupit. Goliku kuptohet vjen për mes sheshit, jo e ka atë leje, sepse në fundit të ky është dhe generali ynë, të tjerët jemi ushtar pas ti. Është nderimath unë si pasardhë, si këti brezi të lavdishëm, i këti brezi të këngëtarve, të valltarve legjend, që t'ja jap këtë certifikat nderit të festivalit në Mesmaleve këtu në Kurvelesh. Kam e 60 vjetë që këndoj, brënë dhe jashtetit, i ka vërëm globit kjo që tërthorë, dhe ka marrë shumë dekorata atyre, po që të marrë shumë Kurvelesh, në zëmën e Labriset Shqipëris,
është gëzim madh. Sinqerisht po them, më duket se nuk ka marrë medaljen lartë, ka marrë me kohë, po edhe kjo më duket medalje lartë. Faleminderit. Tu je afër me qiellin këtu. Qiellin, po. Edhe ju uroj gjithëve që rinia dhe fëmijët përsis prapë se përsi janë medias është të mësojnë gjuhën e nënës dhe këndin e nënës. Roft populli i Golemit, roft populli i Kurvelesit, roft Gjirokastra, roft gjithë ta që drejtojnë Elena dhe Vlora, zone parë operative. Atëre Kam uradhë. ke ti radhën, thuajni ti. Atëherë ky është një moment i rëndësishëm, sepse kemi dhe vetëm 30 certifikata për të shpërndar dhe është momenti që të vishni xhaketat se u bë freskët. I jepet grupit polifonik Gusmar. Falenderoj organizatorët dhe pjesëmarrësit e grupeve polifonike. Falenderoj. Urime. Atëre do ftoj një mik që do të çuditen e kush është. Vjeni Giacchino qua. Atëre është një studios i gjuhës shqipe që vjen nga Italia, nga rajoni Molise, i cili ka parë në Facebook këtë event dhe më ka shkruar, dua të marr pjesë dhe unë. Di të flasi shumë mirë shqip. Është një shembull që ne nuk duhet të harrojmë gjuhën shqipe, një shembull për 500 vjet ruhet gjuha shqipe në Itali. Ju lutem mësoni fëmijëve tuaja ku jeni në Greqi, Itali, brezave, që mos ta humbin këtë gjuhë të mrekullueshme. Mirë gjithë. Kam shumë emocionuar me të jem këtu me ju, kam shumë harethë me na arbresh. Do të falenderoj një amikën ime Raimonda, si më ftoi të vija këtu. Për mua është një mirakull të jem këtu. Është një pravez që do t'ja thom gjithë, kur vete u s'ka hora ime. Grazie. Ora i thon shatit. Na i thomi hora fshatit. Puoi leggere questo? Hai un certificato? Sì, allora certificato për interpretimin dhe promovimin e muzikës folklorike, vlere e rëndishme edhe trashëgimisme kurkullore, Zonja Valbona Nora. Zonja Valbona Nora. Faleminderit nga zemra. Faleminderit organizatorëve të këtij eventi kaq madhështor. Faleminderit dhe një herë për gjithë pjesëmarrjen e gjitha grupeve. Faleminderit. Urime. Më ndihmoj një certifikat tjetër, lexoje. I jepet zotit Edi Alikaj për interpretim dhe promovimin e muzikës folklorike, vlerë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore. Faleminderit gjithëve. Atëre, këtë do t'a jap vetë, nuk ja jap askujt, se i kam druk dhe mbiemrin sot. Ftoj në skenë zonjën Sonela Bedaj. Por mjeshtrinë e prodhime plektorale dhe gatimeve tradicionale, pjesë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore të Kurveleshit. Jo më ka ndryshuar mbiemri dhe mua s'do më pranojnë banushaj, po më merr prap. Sona është denusja Dajos tim. Më ka motivuar kur isha i vogël që të veja të mbushja ujë. Dua dhe unë një certifikat motivuese, të lutem. Sona na ka bërë lakror sot, që ta dini, të bio. Për mua lakror më të mirë nuk kam ngrënë kur në jetë. Arian, më ndihmo, kam një certifikat speciale që do ta ndash ti. I jepet punishte qumshtit Dega.
për mjeshtërinë e prodhimeve plektorale dhe gatimeve tradicionale, pjesë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore të Kurveleshit. Të vinë të dy nuset këtu, i dua të dy nuset e begajve, vrap. Janë shëmbuj që kanë lënë qytetin edhe vinë punojnë, japin kontributin këtu në fshat. Njërë nga atë është mësuese? Po. Faleminderit të gjithëve. Falenderoj Mondën për këtë festival që na bëri pjesë të këtij festivali dhe ju uroj suksese të mëtejshme. Urime. Për mjeshtrinë e prodhimeve plektorale dhe gatimeve tradicionale, pjesë e rëndësishme e trashëgimisë kulturore të Kurveleshit i jepet Zotit Qelo dhe Halil Isufi. Nuk e priste Zoti Qelo, prandaj është gjendet i papërgatitur. Kjo është për ty urime dhe faleminderit. Edhe mundohem që të punojnë tërë si blete. Faleminderit. Jo, rregull. Atëherë këtë certifikatën do ta japun. Është tezja ime kjo. Zade Stroka e dua këtu në sken. Me hatër. Zade Stroka. Ka ikur në shërbim, Ka ikur shtëpi. Mirë do t'ja jap atje. Ku je? Aty është. Nuk është. Erdhi Zade Stroka të dua këtu. Më ka thënë mendime dhe dete saja. Është ndelë që është tezja ime. Për vlerësimin dhe të uroj të kesh projekte të tjera sa më të mira për fshatin. Para se t'i japim Vina, kush Vina? Se unë e njoh me Vina, po kjo ka emër shumë të bukur. Zonja Daroni Kërra. Kush Vina? Edhe kjo është në shërbim. I merë kryetari fshatit dhe ja qon. Zoti Ilmi Kërra. Ose është Ilmiu ku është? Pa i ti që është to janë lokal. Alket të lutem, do mja ndashtë të certifikatën. Atyre, kemi një përmbështetjen për realizimin dhe promovimin e festivalit folklorik Golën Kurvelesh. Një falenderim të veçantë që ka qenë personi i parë që më ka ndihmuar për promovimin në rrjetet sociale dhe këto 2 ditë ka dhënë shembullin personal duke punuar. Mirëmbrëma dhe njërë gjithve. Kam derin të ftoj këtu djalin ton të fshatit, Altin Alika, i cili i bën një promovim golëmit që e çon golëmin dhe në diasporë dhe në Amerikë, kudo që jetojnë golëmas. Altin, jemi sa të kishë. I lërë jo vetëm Altini, po bashkë dhe djalit i Bruni, i cili ishtu tani me dronin. Altin, të uroj sukses e jetë dhe shëndet dhe këti që bëm ti. Mirëmbrëma gjithëve. Nëse erdhët në këtë event, shpresoj të vazhdoj çdo vit. Falenderoj Mondën për këtë festival folklorik. Unë jam munduar që gjithë golëmas dhe kushdo krajnor të Labris të promovoj këngën labe dhe gjitha bukurit e golëmit. Shpresoj të kënaqet më shumë. Dhe të shi du t'japin certifikat kryetarit apo jo? Si thoni ju, ta lëm pa certifikat? Ky më thot nuk dua, po unë dua t'ja jap. Zotit Alket Stroka për mbështetjen e realizimit dhe promovimin e festivalit folklorik të Golën Kurvelesh.
Faleminderit gjithëve. Tash janë disa që nuk janë prezent. Unë dua të ftoj stafin tim të vi këtu. Lindita, Blerina, Erida dhe Ariani. Edhe Erditi këtu. Edhe shkëlqimi të lutem. Ndërsa unë me qenë se kemi pak kohë, derisa të vijë stafi, dua të bëj një përshëndetje për doktor Selam Shkurtin. Se pash që u qua, por është një vlerë jo vetëm e këtij fshati, po e kësaj zone. Ne gjithmonë jemi përplasur të dyert të zyra e tij dhe na ka mikpritur dhe na ka ndihmuar, kështu që doktor, unë jam doktor në thojza, po ju jeni një doktor dhe human i vërtet. Ju përshëndesim me zemër. Kemi dhe pjesë të stafit ton edhe Hasan Bakalli, i cili është një muzikant i cili jeton në Francë për shumë vjetësh, por është bashkëpunëtor në shumë evente artistike që zhvillon organizata jonë. Atëherë edhe një herë do bëjmë një foto stafi, po i them, Erida, bashkëpunëtorja ime prej 14 vjetërs, që e do golimin aq shumë sa dhe vetë Monda. Lindita që më dha idenë kryesore, tha bëj diçka për fshatin tënd dhe shkruaj ti projektin. Lindita. Lindita është një shkrimtare, aktiviste shumë e shquar. 2 fjalë Lindita. Mirëmbrëma gjithë, është kënaqësi shumë e madhe që jam këtu. Për mua ishte shumë emocionuese ta shifja Mondën me lot në sy, në kohën që u pam ekspozitën, sepse Monda ka dash gjithë kohën e përmend Golëmin gjithmonë, por nuk ishe bërë ndonjë gjë, po ja tani Monda bëri për Golëmin këtë aktivitet dhe unë shpresoj që ky të përsëritet, jetë një diçka që ndoshta përsëritet edhe çdo vit. Dhe Lindita më thoshte gjithmonë, edhe këtë ka Golëmi, edhe këtë Golëmi, dhe ky nga Golëmi, dhe unë i tregoja gjithë figurat e Golëmit. Po dhe ishte shumë bukur që u lumtuam për Bilal Golemin. Mua më vjen keq që një familjar, ose më mirë 2 familjar të Bilal Golemet nuk mundën të vinin. Ishte një mbesë e tij, 83 vjeçë. Ajo s'kishte mundësi që të vinte dhe djali i saj, i cili është arkitekt urbanist në Tiranë, Gent Kaprata, që është figurë e njohur në Tiranë, dhe të dy deshën të vinin, por nuk mundën. Kështu që po i ndaj edhe unë përshëndetjet e tyre këtu për gjithë Golëmasit. Edhe bashkëpunëtori kryesor i zonës, kam sa vjet kemi Arian, 8 vjet që punojmë në projekt dhe ky është projekti i parë me Golëmin, do vazhdojmë tash vetëm me Golëmin. Arian Korkuti. Respektojmë dhe zotin Merall. Hasan Bakallin, të lutem Hasan 2 fjalë, një vlerësim për festivalin. Mirëmbrëma të gjithëve, atë unë vlerësoj festivalin, por më shumë unë vlerësoj juve, të cilët me ndihmën e Mondës dhe stafit patët dëshirë dhe dashuri që ta promovoni fshatin tuaj që ka dhënë këto figura në nivel botëror. Ju lumt edhe ju. Do presim me një grup francezësh këtu. Patjetër vi vetëm, nuk ka problem. Blerina është vajza më e re që punon me stafin tim. Është me origjinë nga Bolena dhe unë gjithmonë i them ne Golëmi këndojnë më bukur se Bolenasit. 2 fjalë Blerina këtu. Hiq emocione. Përshëndetje, ishte kënaqësi shumë e madhe për mua të merrja pjesë në këtë festival dhe shpresoj të kemi organizime të tjera të ngjashme. Faleminderit. Kush do jetë i fundit do lejnë qershim i tort. Erditi ty të parafundit, ti fole shumë, po thuaj dhe diçka tjetër. S'kam sa them tjetër se i tham ato që duheshin thënë dhe ato që ndjem t'i themin. Po i them me fjalët hapse të këtij festivali, që her pas here duhet të rikthehemi mes këtyre maleve, të përqafojmë malet, të përqafojmë njëri tjetrin, të bashkojmë zërat dhe mbi të gjitha t'ju themi brezave që këto janë malet tuaja, ky është vendi juaj, e janë një her pas here të takohemi.
Dhe pjesë i stafit tim u bë shkëlqim Guçe dhe nuk do ta ndaj kur nga gjithë eventet që do organizoj për Këngën Labe. Është nder të kem stafin tim. Ne kaq mundëm, kaq bëm. Me këtë brum do bëjmë dhe më shumë, po me që lexoj të syt, shihemi në edicionin e dytë. Pra kjo ne shpallim sot edicionin e dytë të festivalit Mes Maleve me grupe folklorike të Kurveleshit të Sipërm. Ky festival do jetë për vit, çdo vit në qershor. Do ta caktojmë datën kur të jemi afër. Besoj herës tjetër do përgatitemi më mirë, kjo ishte hera parë. Mund të jemi të hapur dhe për vërejtjet që mund na bëni, kjo do të ishte më mirë. Kjo. Shiko, unë them që ishte shkëlqyer sepse ata nuk i kuptuan gabimet i dim vetëm ne. Kështu që mos i thuaj fare se ku i kishim pika dhe dopta. Faleminderit edhe një herë, miru takofshim edicionin tjetër. Tani ju ftoj në një valle të gjithë sa jeni, le të plasim muzika të tundën këto malet. Lumë të goja, nga zjo dema,